Territori shqiptar për datën 31 tetor do të jetë në ndikimin e masave ajrore të qëndrueshme me mod kryesisht të kthjellët dhe vranësira të lehta kalimtare në zonat veriore dhe verilindore. Gjatë paradites do të mbizotërojnë kthjellimet ndërsa pasditja pritet të sjellë intervale të gjata me diell në shumicën e rajoneve. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 7 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 22 gradë Celsius në zonat e ulta dhe qendrore. Gjatë ditës pritet të ketë rreth 7 orë diell. Era do të fryejë lehtë nga drejtimi jugperëndimor me shpejtësi 3 deri në 5 metër për sekond, ndërsa në bregdet mund të arrijë deri në 6 metër për sekond. Deti do të ketë dallgëzim të ulët deri mesatar rreth 1 deri në 2 ball. Indeksi ultraviolet për Tiranën më 31 tetor 2025 pritet të jetë i moderuar rreth 3. Sipas burimeve astronomike, lindja e diellit në Tiranë më 31 tetor do të jetë në orën 6:04 minuta, ndërsa perëndimi në orën 16:45 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër 10 deri në 20 gradë Celsius. Kukës 8 deri në 17 gradë Celsius. Peshkopi 7 deri në 16 gradë Celsius. Tiranë 10 deri në 21 gradë Celsius. Durrës 12 deri në 21 gradë Celsius. Kavaj 11 deri në 21 gradë Celsius. Elbasan 10 deri në 21 gradë Celsius. Berat 10 deri në 22 gradë Celsius. Korçë 7 deri në 15 gradë Celsius. Vlorë 13 deri në 21 gradë Celsius. Gjirokastër 10 deri në 20 gradë Celsius. Sarandë 14 deri në 22 gradë Celsius.